Workshopi sot më quhet krijimi një PowerPoint-i model. Dhe unë në rastin konkret po e bëj share screen pikërisht një faqe që quhet faqja e PowerPoint. Ashtu siç edhe duket faqja e PowerPoint-it, shumë shpejt do të shfaqet në ekranet tuaj, ja tek është. Besoj se të gjithë e shikoni. Dhe në këtë moment sigurisht që kemi mundësinë që të punojmë në një faqe PowerPoint-i sepse gjithë prezantimi model që ti do krijosh dhe prezantimi nuk ka të bëj me një dokument special, ka të bëj me shfaqjen përpara një audience të caktuar të një punimi që ti do të kryesh. Punimi në rastin konkret mund të jetë punimi i një diplome, mund të jetë punimi i një detyre kursi, mund të jetë punimi i një workshopi, në rastin konkret i mund të punosh në PowerPoint një workshop, e nga krau tjetër mund të bësh një prezantim model për një raport që ti mund të kesh në punën tënde, mund të bësh një prezantim model në raste të tjera në të cilat kërkon të prezantosh materialet e tua përpara një audiencë të caktuar. Sigurisht që të punosh me PowerPoint-in mund të duket e thjesht, por në vetvete mund të jetë dhe mund të bëhet edhe më e vështirë, sidomos kur nuk njeh konceptet bazë. Ne sot do të prekim disa nga konceptet bazë, të cilat na prekin drejt për së drejti në krijimin e prezantimit model. Dhe ky prezantim model sigurisht që do të marrë parasysh slide-in, çfarë është slide-i, si të shtojmë një slide, si të punojmë me slide-in, si të manipulojmë slide-et. Nga ana tjetër do të shohim formatimet e slide-eve përkatëse ose le të themi dizenjët standarde të cilat përdoren. Edhe më tej do të kalojmë te dizenjot të gatshme të cilat përdoren në PowerPoint dhe ju mund t'i përdorni ato dhe t'i modifikoni në varësi të kërkesave që do të keni sipas prezantimit tuaj. Pastaj pas kësaj do të kalojmë në tranzicionin midis slide-eve, do shikojmë se si do futen në lojë efektet nga njëri slide në tjetrin, do shikojmë në fund fare pastaj dhe animimet. Dhe ndërkohë që flasim për animimet, do të shohim tipet e animimeve që janë animime hyrëse, animime dalse, animime emfazuese ose animime që e theksojnë në vetvete një efekt dhe në fund fare animimet e lira. E për ta mbyllur do të shfaqim edhe një koncept që është koncepti vizual i prezantimit në të cilën ti shfaq diçka dhe ndërkohë lexon diçka tjetër për veten tënde. Të gjitha këto koncepte do na krijojnë neve, le të themi, ambientin e duhur për të punuar me një prezantim model. Dhe sigurisht që ashtu si në çdo program të paketës Office, gjëja e parë që duhet kuptuar është saktësisht se cila është njësia ndërtimore bazë edhe funksionale njëkohësisht e PowerPoint-it. Sepse prezantimi model do ndërtohet pikërisht në PowerPoint dhe neve na duhet njësia me të cilën do të punojmë. Në momenti që ti e hap PowerPoint-in, ajo që të shfaqet në pamjen tënde të parë është një faqe e ndarë në 4 pjesë. Dhe pjesa e parë është pjesa e komandave, pjesa e dytë është pjesa e slide-eve, pjesa e tretë është pjesa e slide-it që ti ke selektuar në trajt të zmadhuar ku do të bësh modifikimet përkatëse, dhe pjesa e katërt është pjesa e shënimeve. Të katërta këto pjesë kanë rëndësinë e tyre specifike sepse me komandat do të bësh manipulimet përkatëse të dhënave të tua, tek slide-et do të bësh shtimin ose heqjen, pra bën modelimin strukturor të prezantimit tënd, dhe nga krau tjetër në brenda prezantimit ti je gjithmonë në kontekstin që shton elementet përkatës të prezantimit që mund të jenë tituj, mund të jenë nën tituj, e më tepër se sa kaq nëse ti dëshiron, nëse dëshiron të shtosh figura, mund të shtosh tabela, mund të shtosh grafik, gjithçka mund të bëhet në mënyrë të shpjeguar, patjetër, nuk do të jetë diçka pa sens në vetvete. Dhe pjesa e fundit është për shënimet. Në fillim, ajo që unë dua të prezantoj përpara jush ka të bëjë saktësisht me slide-in. Çfarë është slide-i? Slide-i është mjedisi në të cilin do të kryesh punimin tënd. Dhe aktualisht, PowerPoint-i që neve kemi hapur dhe çdo PowerPoint që hapet në trajtën fillestare, ajo zgjedh një slide të vetëm, ja tek është një slide i vetëm i zgjedhur në kraun e majt, dhe aktualisht ti ke të drejtën të punosh brenda këtij slide. Pyetjet që lindin dhe që janë normale është a mund të shtoj më shumë slide që në gjuhën e PowerPoint-it duhet të ishin faqe. Mënyrat janë disa dhe prej tyre unë do të tregoj 3. Mënyra e parë është të klikosh me të djathtën tek slide-i përkatës dhe t'i japësh komandën New Slide dhe në momentin që jep New Slide shikoni që automatikisht shtohet një slide i ri ose një faqe e re.
E pasi është shtuar kjo faqe re, për ta fshirë një faqe tjetër, selekton, klikon delete nga tastiera dhe ajo e fshin faqen përkatëse. Por nuk mbaron vetëm me këtë mënyrë, ka disa mënyra të tjera. Në qoftë se unë çoj mausin në pjesën fundore, shikoni që ajo kthehet në pjesën fundore të një slajdi, ajo kthehet në një kursor pulsues, pra po pulson, dhe në momentin që pulson, normalisht ti mund të klikosh enter nga tastiera dhe ajo të shton një slajd të ri. Pikërisht kjo është një teknik edhe më e thjeshtë e shtimit të slajdeve, sepse kësaj ti shton sa slajde të shtiron dhe mund të vazhdosh këtë procedurë për të gjithë strukturën e modelimit tënd. Nga ana tjetër, mënyra e tretë është duke klikuar CTRL-N, që edhe kjo do të shtonte një slajd, pra është me anë të komandave përkatëse të punuarit. Besoj se në kontekstin që neve po flasim, patjetër që të gjitha këto gjëra hynë dhe vlen për modelin që ti do të krijosh. Sigurisht që më mirë se sa çdo kusht tjetër, je ti ai që programon se sa numër faqesh do të ketë ose sa numër slajdesh do të ketë një prezantim. Zakonisht prezantimet jo të mërzitshme janë ato prezantime që shkojnë nga 10 deri në 15 minuta, dhe nëse doni që të bëni një prezantim model, sigurisht që unë do t'ju sugjeroja që ai të mos e kalojë në nivelin e prezantimit 10 deri në 15 minuta prezantim. Dhe në kontekst slajdesh, duke marrë parasysh që do të kesh dhe tekst dhe figura, normalisht për një prezantim që shkon 10 deri në 15 minuta, sugjerohet që të ketë nga 20 deri në 25 slajde. Pra, pavarësisht se prezantimi juaj mund të ketë shumë gjëra për të thënë, juve duhet gjithmonë ta përmbledhni prezantimin brenda një limiti kohor që nuk i bëhet tjetrit i bezdisshëm. Sepse në qoftë se ju e bëni të bezdisshëm përpara tjetrit prezantimin tuaj, atëherë ai prezantim humb kontekstin dhe në fund fare ju do të vuani pasojat e një prezantimi të dobët. Tani ashtu siç kam, do mësojmë pak jo vetëm se si punohet me slajdet, si shtohen slajdet, se si ose si hiqen slajdet. Do të shohim se si të ndryshojmë strukturën ose layoutin, layout quhet struktura e secilit slajd që ti krijon. Në rastin konkret, te ky slajd i parë, duket hapur që është zgjedhur një strukturë që është struktura automatike në të cilën ti mund të vendosësh titullin, mund të vendosësh dhe nën titullin. Sigurisht që kjo është një nga strukturat e gatshme, por mund të ndryshosh këtë strukturë dhe zgjedhësh një strukturë tjetër, dhe për këtë klikohet me të djathtë tek slajdi përkatës dhe në listën e nën komandave që juve keni një nën komandë që thuhet layout. Klikon tek nën komanda layout dhe po shikosh ty të dalin disa nga tipet e le të themi formateve të përgatitura që ti mund të kthesh slajdin tënd. Neve jemi tek title slide, por mund të kthejmë title and content, që do të thotë vendos titullin dhe poshtë tyre vendos një përmbajtje të caktuar. Pra nëse unë vetë e zgjedh, shikoni që formati ose layouti i slajdit tim ndryshon nga një format titull, në rastin konkret në një format titull me përmbajtje dhe ti shton përmbajtjen përkatëse. Sigurisht që mjafton të klikosh dhe të fillosh të shkruash dhe ajo do të bënte ndryshimin përkatës, por dua thjesht të shikojmë disa nga tipet. Në rastin konkret ky është një nga tipet e layouteve që ti ke titullin sipër ndërsa në pjesën poshtë ke përmbajtjen, por mund të zgjedhësh një tjetër layout, klikon me të djathtën te layout dhe ke një layout me two contents, për shembull që ti vendos titullin dhe në rastin konkret ke dy element përmbajtje dhe sigurisht që në këto dy element përmbajtje ti do shtosh përshtatësisht atë që të përket. Nga ana tjetër kishte edhe një layout tjetër që edhe ai është i përdorshëm, që është comparison, dhe comparison në rastin konkret bën krahasimin. Pra ti mund të kesh dy entitete përkatëse që do që ti krahasosh me njëra tjetrën, për shembull mund të kesh një grafik nga njëri krah dhe një grafik nga krahu tjetër, mjafton të shtosh te grafiku, po klikove te grafiku, ajo të thotë çfarë grafiku dëshiron të bësh dhe e bën grafikun, po unë nuk dua të ndalem te grafiku sepse grafiku zakonisht merret i importuar. Në workshopin e radhës ne do të shohim se si importohen pikërisht të dhënat nga një program në programin tjetër të paketës Office. Kjo është në një farë mënyrë një layout krahasues. Dhe njëherë, ajo që jemi duke shpjeguar nuk ka të bëjë me një layout manual, që do të thotë je ti ai që i vendos. Në rastin konkret, po zgjedh një layout të përgatitur nga vetë PowerPoint-i, është PowerPoint-i që ta ofron mundësinë të kesh këto gjëra të gatshme dhe të bësh modifikimet përkatëse sipas titullit. Një tjetër layout, edhe ky i përdorshëm, nëse shkon te komanda layout, është content with caption,
që në rastin konkret po shikoni ka një titull, ka një përshkrim dhe pastaj ka një përmbajtje. Pra në rastin konkret të tilla prezantime her pas here hynë në lojë. Sigurisht që e gjithë kjo që sapo po shohim ka të bëjë me modelimin e secilit slide që ti do ndërtosh. Dhe zakonisht, nëse unë do të bëja një prezantim model, do ta nisja gjithmonë me një faqe ose një slide të parë në të cilën do të kisha layoutin titull dhe nën titull. Dhe ja tek është titulli dhe nën titull. Nëse do të shkroja te titulli, do të shkruaja prezantimi im i parë. Supozojmë se ky është prezantimi im konkret dhe prezantimi im i parë do të jetë titulli në rastin konkret, ndërkohë që nën titulli le të jetë i vëmë një nën titulli im i një në rastin konkret. Shikoni me vëmendje që unë kam ndërtuar slide-in e parë që është slide në formën e një titulli dhe sigurisht që ky slide nuk ka asnjë element formativi, ka veç një titull dhe një nën titull. Sigurisht që të gjithë elementët dhe kjo është një nga gjërat më thelbësore që duam të kuptojmë kur kemi të bëjmë me prezantimin, pavarësisht se ti vendos tekst, tabel, grafik, figur, nuk ka rëndësi, të gjitha objektet që ti vendos brenda prezantimit, ato quhen objekte për një arsye sepse mund të modifikohen nëpërmjet komandave modifikuese. Dhe në rastin konkret, objekti nuk është gjë tjetër veç se nëse ti klikon tek objekti përkatës, pra te teksti, në rastin konkret është një tekst, dhe do shikosh që automatikisht kur ti e selekton atë, mjafton të klikosh në konturet e atij drejtkëndshi të objektit përkatës, të aktivizohen automatikisht disa nga komandat që quhen komandat modifikuese. Prej tyre kemi komandat e zgjerimit ose ngushtimit të objektit, që janë pikërisht në nyjet përkatëse, ja tek janë këto komanda që lejojnë ngushtimin ose zgjerimin e këtij objekti. Sigurisht ky është një objekt tekstor, si ky objekt mund të shfaqen të gjitha objektet dhe elementet që po shohim janë të gjitha element që dalin gjatë zgjedhjes së objektit. E dyta që duket hapur dhe shfaqet hapur është elementi rrotullues, ku ti her pas here mund të bësh rrotullim përkatës të elementit tënd, të objektit tënd, mund të duhet në varësi të prezantimit që je duke bërë. Kryesisht mbahet në formë lineare, por pse jo edhe me kënd mund të jesh duke e bërë. Nga ana tjetër, prezantimi yt ose teksti yt ose objekti yt mund të kaloj përmes komandave të formatimit, nëse ti shkon te komanda home dhe te komanda home për shembull selekton kujdes objektin, nuk duhet të jetë i selektuar në brendësi në mënyrë që kursori të pulsojë, sepse çfarëdo lloj modifikimi që ti të bëje në rastin konkret, edhe zmadhim, edhe vendosje teksti, edhe diçka tjetër, ai nuk do të aplikojë sepse ti nuk e selektuar asgjë nga objekti yt. Që unë të bëj ndryshimin në të gjithë objektin tim, atëherë mjafton ta selektoj objektin dhe pasi e kam selektuar objektin, tashmë mund të shkoj te komanda bold dhe shikoni që mua më bëhet theksimi përkatës, mund të ndryshoj tipin e shkrimit, ta bëj uppercase që do të thotë në rastin konkret me shkronja të mëdha, pastaj do të ndryshoj edhe ngjyrën dhe mund ta bëj të kuqe tipin e ngjyrën e shkrimit dhe meqense është objekt, ka një element tjetër që objekti e merr automatikisht, nëse në të gjitha programet e tjera të paketës Office ky lloj, le të themi, elementi nuk është i shfaqur, në PowerPoint gjithmonë ai shfaqet dhe në rastin konkret çdo objekt mund të formatohet edhe në pjesën pas tekstore, që do të thotë kjo pjesa që shfaqet si e bardhë që është në trajtën e një drejtkëndshi, mund të marrë një formatim. Shikoni që kur jeni jashtë objektit, komanda format, pra kur nuk e keni selektuar objektin, komanda format nuk është reaktivizuar, ama kur ju e selektoni objektin dhe selektimi bëhet gjithmonë në kontur, ta aktivizohet komanda format në listën e komandave, ti klikon te komanda format dhe në rastin konkret mund të zgjedhësh formate të ndryshme pikërisht për atë objekt që ke zgjedhur. Për shembull, unë mund të zgjedh një nga këto formate, supozoj se do zgjedh formatin me ngjyrë të blu, mund të ndryshoj shkrimin përkatës, shikoni që unë ndryshua shkrimi me një stil, realisht, këto janë stile përkatëse, po të bësh expand të dalin të gjitha stilet përkatëse, ja tek është për shembull një stil që është prezantimi im i parë, i shfaqur brenda kontureve, mund ta bësh edhe ngjyrosjen përkatëse të këtij
në të këtij objekti, duke i dhënë një ngjyrë përkatëse, për shembull mund t'i jap ngjyrën jo të kuqe, nuk sugjerohet asnjëherë që ngjyra e kuqe të përdoret në prezantime. Arsyeja është sepse ajo është bën pjesë tek valët e ulta të cilat syri i ka në shumë të vështira t'i perceptojë menjëherë. Domethënë vetë lëvizjet e valve optike në vetvete shkojnë nga ngjyra e kuqe deri tek ngjyra blu, ku poshtë ngjyrës së kuqe kemi infraredin që ne nuk e shohim fare, dhe nga krahu tjetër sipër ngjyrës blu kemi ultravioletët që ato nuk i shohim gjithsesi. Pra, nëse ne tentojmë të kapim ngjyrën e kuqe ose ngjyrën blu gjithmonë, ajo është pak më e lodhshme se sa syri. Ne duhet të tentojmë në ngjyra sa më të lehta që nuk lodhin prezantimin. Prezantimi ynë nuk duhet të jetë me ngjyra të cilat janë të lodhshme për syrin. Dhe unë në rastin konkret mund të zgjedh një ngjyrë gri, dhe shikoni që pasi kam nxjerr ngjyrë gri dhe i jap një ngjyrë të kuqe për tekstin, teksti sugjerohet që të bëhet, mund të lejohet ngjyra e kuqe në rastin e tekstit, por jo të objektit. Dhe tani unë kam mbaruar atë që quhet, le të themi, titulli, por kam edhe nën titullit, dhe nën titullin patjetër mund t'i jap të njëjtat formatime, por në një formë tjetër. Për shembull, në rastin konkret, nën titullin tim dua vetëm ta theksoj në trajt shkrimore, nuk dua t'i bëj asgjë tjetër, dua ta kthej uppercase, shkoj te komanda home tek uppercase, do i jap edhe shadow që në rastin konkret e thekson dhe më tepër se sa boldi, dhe do t'i vendos edhe një underline që në kupton që ky është nën titulli im i parë. Dhe shikoni që objektet që kam shtuar janë objekte tekstore. Normalisht në slajdin e parë, që është slajdi prezantues, ty mund të duhet më shumë se sa objekti tekstor. Të gjitha këto objekte mund të lëvizen, dhe mënyra se si lëvizen është duke mbajtur butonin e majt të mouse-it të shtypur, duke bërë selektimin e objekteve që dëshiron ti lëvizësh, duhet ti selektosh plotësisht objektet, nuk mund të bësh selektim me gjysmë sepse nuk do të ndodhte, nuk do të bëhej. Pra nëse ti bën selektim me gjysmë, ai nuk ndodh. Duhet bësh selektim të plot, dhe shikoni që kur ti e bën selektimin të plot, në rastin konkret bëhet selektimi i objektit. Nuk u selektua objekti i dytë sepse unë nuk bëra selektim të plot, por ja mund ta bëj selektimin me butonin e majt të mouse-it dhe tani selekton. Një formë tjetër që mund të selektosh dy objekte njëkohësisht është duke mbajtur butonin CTRL të shtypur, klikon te objekti i parë, klikon dhe te objekti i dytë, dhe tani ke të dyja të selektuara. Pasi e bën selektimin përkatës, mund të bësh lëvizjen pikërisht duke vajtur te konturi, duke klikuar me të majtën dhe duke bërë tërheqjen përkatëse, dhe shikoni që unë prezantimin tim të parë e kam vendosur pikërisht në pjesën fundore. Sigurisht që ky nën titulli im duket shumë i madh, unë mund ta zvogëloj. Pikërisht janë ato komandat modifikuese, dhe tani mund ta lëviz të gjithë këtë që sapo kam edhe më poshtë, akoma sepse dua të shtoj një objekt. Dhe pyetja që lind në këtë rast është si të shtoj një objekt. Okej, jam në slajdin e parë që është slajdi prezantues dhe ka titullin e nën titullin, po dua të shtoj dhe një figurë. Për të shtuar figurën apo një objekt të çfarëdoshëm, shkohet tek komanda insert. Pasi shkon tek komanda insert, për të zgjedhur një pikturë do vesh tek nën komanda picture. Dhe pasi të klikosh aty, do të dali pikërisht objektet që ti ke ose pikturat që ti ke brenda kompjuterit tënd. Në rastin konkret, unë jam në desktopin tim dhe kam disa piktura, dhe unë mund të zgjedh njërin prej tyre, supozoj që do zgjedh këtë grafikun dhe klikoj insert. Shikoni që grafiku shfaqet dhe bashkë me grafikun janë shfaqur automatikisht dhe komandat modifikuese. Brenda grafikut klikoj me të majtën dhe e tërheq për të bërë lëvizjen përkatëse. Dhe shikoni që unë tashmë e pata mundësinë ta lëviz. Mundem ta zmadhoj, mundem ta zvogëloj dhe mund të bëj çfarë të dua, dhe dalloni që unë tashmë e kam futur prezantimin në nivel strukturor. Sigurisht që mund të lëviz të gjitha elementet përkatës, të cilit prej këtyre elementeve është një objekt më vete, nuk janë objekte të ndërlidhura. Ka raste në të cilat ti kërkon që objektet të jenë të ndërlidhura. Për shembull, në rastin konkret, po shikoni, kam prezantimin tim të parë, kam edhe nën titullin. Këto janë dy objekte të veçanta. Duket hapur që janë të objekte të veçanta sepse kur klikon tek njëri,
tjetri është i paselektuar, por nëse unë dua që të dyja të jenë të grupuara, që çdo modifikim që i bën njërës ta pësoj të tjetra, atëherë mbaj butonin CTRL të shtypur, i klikoj të dy objektet, tani që janë selektuar të dy objektet, klikoj me të djathtën në njërin nga objektet dhe i jap komandën grup në qoftë se e kam aktive. Në qoftë se nuk e kam aktive, unë mund ta bëj ndryshimin përkatës që aty ku jam. Në rastin konkret, komanda grup aktivizohet për element jo titullor, kryesisht për objekte që ti shton vetë manualisht, ndërkohë që ne këtu realisht nuk jemi në aspektin manual, por jemi në një aspekt që e kemi zgjedhur. E fundit që do të bëja në ndryshimin dhe manipulimin e kësaj faqe është të ndryshoja edhe ngjyrën backgroundit, ose jo vetëm ngjyrën, mund të shtoja edhe një element figurë mbrapa asaj background. Por meqense ne e kemi shtuar figurën, unë nuk sugjeroj që të shtojmë një figurë, po do t'i ndryshojmë ngjyrën. Dhe mënyra se si ndryshojmë ngjyra është duke klikuar tek slajdi yt në trajtën e zmadhuar, klikon me të djathtën dhe kemi një komandë që quhet format background. Kur ti klikon tek format background do të dalë një dritare dhe në këtë dritare të thuhet çfarë korektimi kërkon ti bësh këtij backgroundi të prezantimit tënd. Dhe në rastin konkret, unë dua që të gjithë këtë ta bëj me një ngjyrë që është solide dhe jo vetëm kaq, t'i jap një ngjyrim, supozojmë se doja jap me ngjyrë jeshile të gjelbërt dhe shikoni që i gjithë prezantimi im u kthye me ngjyrë të gjelbërt. Mund ta bëj pak më transparente që të humbasi atë le të themi theksimin e dalluar dhe mund të zgjedh edhe një ngjyrë tjetër pak më të errët, për shembull është kjo gria pak më errët, shikojeni, dhe në rastin konkret tani prezantimi im i përshtatet saktësisht kësaj ngjyre. Vini re që në listën e nën komandave të kësaj dritare është një nën komandë që thot apply to all, sepse ti mund të kesh shumë slajde dhe ngjyrën përkatëse tani nëse e bën, ajo e aplikon vetëm në slajdin që ti ke zgjedhur, ti ke selektuar. Por nëse ti dëshiron që të zgjedhësh më shumë se sa një slajd, atëherë duhet të klikosh tek apply to all dhe nëse e klikon te apply to all, nëse do kishim disa slajde do ta shikonim që ngjyra përkatëse e slajdit do të shkonte në të gjitha slajdet. Të njëjtën mënyrë mund të shtosh edhe një figurë, por në vend që të vesh tek solid fill për mbushjen përkatëse të backgroundit, do të shkonim tek picture or texture fill. Do venim të zgjidhim picture or texture fill. Dhe në listën e nën komandave brenda dritares është një nën komandë që quhet file. Kur ti klikon te file, vetë dhe zgjedh përkatësisht një nga figurat që unë do ta zgjedh rastësisht, supozojmë se është kjo backgroundi që duam të shtojmë, i japin insert dhe shikoni që të gjitha elementet vendosen para kësaj figure, e cila aktualisht është, nëse i klikoj apply to all, është në çdo objekt po e mbyll, dhe nëse unë shtoj një slajd të ri, shikoni që dhe slajdi i ri shtohet me atë objekt përkatës dhe sigurisht që ti mund t'ja ndryshosh pak transparencën, sepse kjo ka transparencë të papërfitshme në rastin konkret, nuk ka fare transparencë. Mund t'ja ndryshoj transparencën duke shkruar tek format background me të djathtën dhe aty ku zgjodha failin përkatës mund t'i ndryshoj transparencën dhe shikoni që transparenca ma të bën atë objekt timin përkatës që e kam përdorur si background pothuajse të padukshëm, pastaj jep apply to all dhe jep close. Dhe dallori që unë kam bërë, le të themi faqen e parë, në këtë faqe të parë unë vë titullin përkatës dhe unë mund të them për titull nuk po ja shkruaj prezantimi i parë, po bëjmë vërtet një model, supozojmë se do bëjmë një prezantim për një punim matematike dhe le të them është lënda e analizës matematike dhe titulli në rastin konkret janë limitet. Supozojmë se kjo është ajo që duam të bëjmë dhe ja të kemi ndërtuar. Normalisht një pyetje që lind ndërkohë që jemi duke punuar është a mund të shtoj unë një objekt tekstor? Gjithmonë objektet që kërkon të shtosh shtohen te komanda insert. Dhe kur shkon te komanda insert në listën e nën komandave ke lloj-lloj nën komandash, prej tyre ke komandën shape ku ke le të themi figura të ndryshme që ndihmojnë në prezantimin tënd, ke komandën chart që shton grafik, ke komandën picture që shton piktura, ke komandën screenshot që shton element në të cilat ti i merr nga një faqe aktive që mund të kesh në kompjuterin tënd, thjesht i bën screenshot asaj faqe aktive. Dhe ke edhe një komandë tjetër që quhet text box dhe nëse unë vetë edhe klikoj te text box, shikojni që mausi im ndryshon formë. Nga forma e një shiqete tashmë bëhet si forma e një kryqi kokë poshtë dhe të jepet e drejta që ti të zgjedhësh
një drejtkëndësh që do të jetë objekti i tekstit të ri që ti do të fusësh, dhe supozoj se ky është drejtkëndshi, dhe unë do të shkruaj punoj 2 pika Martin. Pra, le të them që këtë punim e bëra unë dhe dua ta shtoj në listat e mia të punimeve. Në rastin konkret, po e ngushtoj, tani po merrem pak me modifikim, dua që ta bëj në një trajt sa më të bukur të gjithën. Le të supozoj që ky është analiza matematike, që është titulli, ky është nën titulli, dhe në rastin konkret e fundit që më ka mbetur, që mund ta lëviz dhe ta çoj në pjesën poshtë limiteve dhe ta kthej në trajt të qëndërzuar, është emri im, dhe do ta bëj uppercase, do t'i bëj ndryshimet për kace. Tani në rastin konkret do të bëj të theksuar thjesht termin punoj, ndërkohë që pjesa tjetër që është emri im do të lihet në trajt të pa formatuar. Sigurisht që keni kujdes kur bëni modelim në prezantim, të ruani kontekstin e shkrimit. Dalloni pak që shkrimi në titull është kalibri body, shkrimi në titull është kalibri body, por kur shkon tek shkrimi këtu ruhet përsëri një njëjti kontekst. Pra nuk duhet ndryshuar dhe të kesh disa tipe shkrimi, sepse do humbiste shumë vëmendja ndaj prezantimit tënd. Njerëzit do merreshin më shumë pse ka përdorur këtë lloj shkrimi dhe pse ka përdorur atë lloj shkrimi, kur e vërteta është që ti do të bësh një prezantim. Dhe pasi ndërton faqen e parë, pikërisht këtë faqe që kishte të bënte me prezantimin ose me hyrjen për kace, i bëja një zmadhim që të jetë pak më e dukshme, dhe po i bëj dhe një zmadhim objektit tekst, dhe ja tek është përkatësisht. Për ta kaluar në prezantim një figurë të tillë ose një slide të tillë, normalisht nga tastiera shtypet F5, që është njëra nga mënyrat, dhe kalon në prezantim, ose mund të shtypni saktësisht këtë butonin që ndodhet në pjesën fundore që thotë slideshow, dhe të dyja të çojnë në të njëjtin drejtim. Pra nëse unë klikoj këtu, shikoni që unë kaloj në prezantim dhe ky është prezantimi im, nuk ka asnjë efekt, ka vetëm modifikimet përkatëse dhe është faqja e parë e prezantimit. Sigurisht që përpos faqes së parë, për të dalë nga prezantimi mund të klikosh SC nga tastiera dhe del nga prezantimi yt, pra kalon përsëri në dizajnim, dhe ndërkohë që tani je në dizajnim, këtu përsëri mund të bësh modifikime, siç mbaruam në slajdin e parë, mund të shtoj slajdin e dytë, dhe në vend që të zgjedh në rastin konkret këtë lloj layouti, të zgjedh një layout të gatshëm, që është layouti që kryen krahasim. Dhe shikoni, ky është i krahasim, do t'i vë një titull, do të them limitet, tipet e limiteve, pra unë po bëj një prezantim. Gjithmonë këtë do ta bëj me shkronja të mëdha, kam shumë të thjesht duke klikuar tek uppercase, e bëj bold dhe e lë me ngjyrë të zezë ashtu siç shfaqet. Për mua nuk përbën problem. Tani do të vë dy tipe limitesh, në rastin konkret që do i krahasoj me njëri tjetrin, dhe të parin po them rënj, që është njëri nga tipet e limiteve, kurse tjetri supozojmë se është pyesor ose polinomial, nuk ka rëndësi. Dhe mund të vazhdoj të shtoj element përkatës kështu, mund të shtoj një figurë, duke klikuar përkatësisht tek figura, do më hapet ajo dritarje që thot, ok, shto figurën, dhe unë supozoj se do shtoj këtë figurë, dhe ja të kushtua, dhe në krahun tjetër do të shtoj një figurë tjetër, që mundem ta shtoj sigurisht, dhe supozoj se do shtoj në listën e figurave të mia, këtë figurë, ose këtë figurë që është limiti. Dhe shikoni që unë në rastin konkret kam bërë një trajt krahasimore. Sigurisht që formatet janë të papërcaktuara, nuk ka asnjë kontur, mundem t'i shtoj konturet duke shkuar te komanda format, dhe pasi shkon tek komanda format, pasi ke selektuar objektin, mund t'i japësh saktësisht si e do tipin e formatit. Ja supozojmë se e dua në këtë trajt, që është ngjyra vjollc, e zvogloj pak, pastaj mundem t'i lëviz të gjitha objektet e tjera si këtë dhe këtë me CTRL mbahen të shtypura, dhe mund t'i zgjerosh, t'i çosh në pjesën sipër, mund të zgjedh një nga formatet përsëri, ja tek është ky formati, mund t'i qëndërzoj duke shkuar te qendra, dhe në fund fare janë thjesht pikturat që i modifikon thjesht me lëvizje në pozicionin që ti do. Dhe unë kam ndërtuar aktualisht faqen e dytë, e në këtë trajt prezantimi im do të vazhdonte. Sugjerohet zakonisht që të kesh një prezantim model, të fillosh gjithmonë me një faqe prezantuese ose një kopertinë prezantimi, le të quajmë, kjo është një kopertinë prezantimi. Pas kësaj normalisht duhet vazhdohet me përmbajtjen
elementeve përkatëse, nëse unë do bëja përmbajtjen, do vendosesha midis dy slajdeve për të shtuar një slajd tjetër, do klikoja enter, shikoni që u shtua slajdi, dhe do të ruaja kontekstin click to add title dhe këtu do të shkruaja përmbajtja. Dhe në rastin konkret, do ta vendosja përmbajtjen në krahun e djathtë dhe pasi në krahun e majt, më falni, dhe pasi ta bëja në krahun e majt, do të zgjidhja uppercase për të qenë me shkronja të mëdha, do të jepja bold, do të zgjidhja përsëri një formatim që është mirë të ruash të njëjtën linjë formatimi dhe unë do ruaj të njëjtën linjë formatimi ashtu siç kisha te tipet e limiteve për të ruajtur kontekstin e ngjyrave, sepse do shikojmë pak më mbrapa dizenjot dhe dizenjot janë të sakta, nuk kanë ngjyra të ndryshme, por kanë ngjyra specifike. Keni parasysh që kur punoni me prezantime, duhet të keni shumë kujdes që ngjyra, shkrimit, madhësia e shkrimit të ruhet brenda kontekstit tuaj. Nga ana tjetër, do të shtoj disa elemente përmbajtje që mund të jenë vetit e limiteve, supozoj se njëra është kjo, e dyta është tipet e limiteve, e kështu me radhë. Dhe në rastin konkret, unë kam shtuar tipet e limiteve këtu, mund t'i bëj copy duke klikuar me të djathtën, duke i dhënë copy pikërisht këtij slajdi dhe ta vendos midis dy slajdeve të tjera, t'i jap paste, shikoni që ajo e merr atë slajd që ti kishe dhe e kthen dhe e kopjon tërësisht përpara slajdit të zgjedhur dhe unë mund të ndryshoj në rastin konkret vetit e limiteve dhe mund të them në vend të tipet e limiteve, vetit e limiteve. Meqense në përmbajtje e kisha vendosur atë gjë, dhe në rastin konkret, në vend që të them rënj, mund të them suma dhe mund të them edhe diferenca. Supozoj. E gjitha kjo është më shumë në kuadrin e prezantimit, ti mund të fshish çdo element që e ke të tepërt, në rastin konkret unë po i fshi dhe po lë vetëm njërin prej tyre që i përmban të dyja. Dhe supozojmë se ky është vetit e limiteve. Dalloni pak që slajdi im ose prezantimi im në rastin konkret ka 4 slajde. Slajdi i parë është slajdi kopertinë ose slajdi paraqitës i asaj që do të jetë tema e këtij prezantimi. Keni parasysh që çdo prezantim duhet të ketë një qëllim në vetvete, nuk mund të ndërtohet prezantimi pa qëllim. Prezantimi nuk duhet të përmbajë 700.000 fjalë. Synimi është që ti të paraqesësh sa më shkurt konceptin që do të prezantosh, ndërkohë më mbrapa do shikojmë se si ti të mbash mend gjëra të cilat nuk paraqiten në një prezantim. Së treti, pasi kemi mbaruar me këtë slajd, së treti është saktësisht edhe shfaqja e përmbajtjes, kemi edhe përkatësisht kapitujt përkatës që ti ke për secilin pjesë të përmbajtjes. E në këtë kontekst ne mbaruam, le të themi, me një dizenjo e cila është një dizenjo manuale. Gjithçka që pam ishte e vendosur manualisht. Por ashtu si kundër gjërat mund të vendosen manualisht, sigurisht që ka dhe opsione që vetë PowerPoint-i t'i jep, që quhen opsione automatike. Opsionet automatike janë dizenjo të përgatitura nga vetë PowerPoint-i, të cilat të ndihmojnë ty të mos merresh ti me formatimin e ngjyrave dhe formatimin e shkrimit apo gjëra të ngjashme, por është vetë PowerPoint-i që e bën për ty këtë element. Dhe në rastin konkret, këtë prezantim tonin, për ta kthyer me një formatim të standard ose me një dizenj standard, ti do të shkojë te komanda design. Dhe te komanda design po të shikoni, keni disa stile të përgatitura, po ta bëni expand këtë tipin e stileve, dallohet që keni disa tipe të përgatitura. Edhe në rastin konkret, nëse unë zgjedh njërin nga ato tema ose njërin nga ato stile përkatëse, për shembull po zgjedh këtë stil, shikoni që të gjitha slajdet tuaja kaluan dhe u ndryshuan në varësi të slajdit që ju të dizenjës që ju sapo zgjohet. Unë mund ta ndryshoj dizenjën duke klikuar te slajdi përkatës dhe mund të zgjedh një dizenj tjetër, për shembull po zgjedh këtë dizenj dhe shikoni që ato automatikisht aplikohen në të gjitha rastet e slajdeve. Por unë do të zgjedh një dizenjo fillestare, le të shohim një dizenjo e cila na ndërhyn në punën tonë dhe na ndihmon realisht në punën tonë. Supozojmë se është kjo dizenjo, e kjo shumë e madhe, marr një dizenjo pak më të vogël, midis tyre unë do të zgjidhja një të thjeshtë, sa më e thjeshtë të jetë aq më e mirë. Dhe shikoni që ky është një format tjetër, në rastin konkret ngjyrat janë të ndryshme, ngjyrat nuk përcaktohen aty, por mund t'ia ndryshosh. Ngjyrat janë zgjedhur nga tema që ti ke zgjedhur. Zgjodhe këtë temë, kjo temë ka ngjyra të përcaktuara. Shikoni që edhe ngjyrat përkatëse të elementeve që ti ke zgjedhur
janë aty të ndryshuara si pas dizenjos që ke zgjedhur. Sigurisht që këto ngjyra mund të ndryshojnë në tërësi te komanda design, nëse shkon tek colors, që është pasi e ke zgjedhur stilin përkatës, aktivizohet komanda colors, mund të ndryshosh ngjyrat përkatës. Shikoni që ngjyrat të ndryshojnë kontekstin e koloreve që ke përdorur në dizenjo. Ka disa element, për shembull, mund të ndryshoj këto dhe të gjitha e marrin ndryshimin përkatës për shkak se unë zgjodha një tip ngjyre. Ashtu siç ka efekte ngjyrash, ka dhe efekte shkrimesh, që ti vetë edhe zgjedh tipe të ndryshme shkrimesh dhe ato automatikisht të ndryshojnë tipin tënd të shkrimit që je duke përdorur, po jo vetëm në një slide, por në të gjitha slajdet. Unë aktualisht po e lënë në tipin që ishte aktualisht më përpara. Kemi dhe efektet, që edhe efektet aplikohen gjithashtu në trajt, le të themi që bien objektet, efektet, objektet në vetvete marrin efekte që mund të jenë efekte hiezimi, efekte, le të themi, këndore, efekte drithijesh të ndryshme. Dhe në rastin konkret sigurisht që unë ju ftoj të eksperimentoni me këto gjëra për të vendosur gjërat që ju doni gjatë prezantimit tuaj. Sigurisht që modelimi i këtij prezantimi nuk bazohet mbi diçka që ti e kopjon nga një vend dhe e sjell këtu, por bazohet mbi një prezantim të ndërtuar posaçërisht nga ty. Sigurisht që dizenjimi në vetvete është një art më vete, pra nuk është gjithmonë e thjeshtë të dizenjosh, duhet të kesh pak kontakt të mirë me ngjyrat dhe sugjerohet që vazhdimisht pasi mbaron një prezantim, ai prezantim të shikohet nga 2 ose 3 veta përpara se sa të prezantohet përpara një audience, në mënyrë që të jepen komentet përkatëse për ngjyra, pasi tre njerëz të ndryshëm e kanë mundësinë të japin ty 3 komente të ndryshme, ose mund të mos të japin asnjë dhe gjithçka shkon në rregull. Pra keni parasysh këtë gjë. Tani që e kemi mbaruar këtë pjesë, përpara se të futem tek pjesa e tranzicionit të slajdeve, pra kemi 4 slajde dhe duam të bëjmë tranzicion midis tyre, pra që në mënyrën kur unë të futem nga një slajd në tjetër të kem një animim përkatës përpara se të futem, do t'i shohim bashkë ato. Dua që të shtoj një element përkatës, që është elementi i prezantimit të diçkaje dhe nga ana tjetër i mbajtjes së shënimeve për veten tënde. Sa herë ti lidhesh me një projektor, duhet të dini që prezantimi bëhet gjithmonë në projektor, në monitor ose në ekrane shumë të mëdhenj. Kështu që keni parasysh që ajo që ju shfaqet në laptopin tuaj në momentin që lidheni me një projektor është e ndryshme nga ajo që shfaqet direkt në prezantim në monitor. Keni parasysh që ju e keni një pjesë që quhet notes. Në çdo slide ajo është aktive. Dhe kjo ju jep të drejtën që ju të shtoni notet përkatëse ose shënimet përkatëse. Në rastin konkret, supozojmë se këto vetit e limiteve ti do që të shfaqesh vetëm ekuacionet këtu, por nga ana tjetër shpjegimin teorik nuk do që ta shfaqesh, por do që ta lexosh. Dhe përpara njerëzit nuk kanë që të lexojnë shpjegimet e tua, ama ti kompjuterin tënd, laptopin tënd e mban përpara syve të tu dhe normalisht e ke të drejtën të shikosh kur e kalon në prezantim, ta dini që prezantimi do ju kaloj automatikisht në një nivel që ju mund të shikoni notet, ndërkohë që të tjerët shohin vetëm prezantimin. Në rastin konkret, unë mund të jepja komente dhe mund të shkruaja komenti im 1, pastaj mund të shtoja një komenti im 2, e kështu me radhë mund të shtoja sa komente doja dhe njerëzit, audienca në rastin konkret, nuk do të shikonte asnjë nga këto komente, ama ju gjatë prezantimit do të kishit mundësi ta shikonit, sepse i keni ftuar, ata do të shikonin vetëm slide-in përkatës. Shikojeni se si do ishte pamja që ata shikojnë, duke klikuar te slideshow ose tek F5. Kjo është ajo që ata do të shohin. Ndërkohë në laptopin tënd, se ky është monitori, ky është projektori në rastin konkret, ata do të shikonin këtë gjë, ndërkohë në laptopin tënd do kishe një pamje tjetër, sigurisht në rastin konkret ajo nuk paraqitet dot sepse unë nuk jam i lidhur me një projektor, por që është një pamje në të cilin do kishe edhe shënimet përkatëse dhe do kishte mundësi ti lexoje të gjitha ato shënime, edhe pse të tjerët nuk i shohin. Po klikoj ESC dhe escape dhe në rastin konkret po vazhdoj me punimin tim. Po e kthej këtë prezantim në një prezantim model, deri më tani ende se kam kthyer në një prezantim model sepse kam shtuar vetëm objektet përkatëse, por objektet nuk mjaftojnë që prezantimi juaj të jetë model. Duhet edhe më tepër se kaq dhe ajo që vjen e radhës është tranzicioni midis slajdeve. Që do të thotë nga një slajd tek tjetri, normalisht në kushtet aktuale, nëse unë shkoj te slajdi i parë dhe klikoj slideshow, vini re që unë kaloj nga një slajd tek tjetri
pa ndonjë animim, pa ndonjë element grafik, por është duke klikuar direkt në këtë slide ose duke klikuar nga tastiera shigjetën poshtë, shikoni që unë kaloj të faqja 2, të slajdi 2, kaloj të slajdi 3, kaloj të slajdi 4, por nuk ka asnjë animim nga kalimi në njërin slide në tjetrin. Dhe synimi im në këtë moment është që pikërisht të shtoj animimet dhe animimet sigurisht që do më ndihmojnë për jo animime të objekteve, por më tepër animimin e slajdeve, tranzicionit midis slajdeve, dhe në rastin konkret, në vend që të shkoj te komanda design, do të shkoj te komanda transitions, që është menjëherë pas komandës design. Dhe po të klikosh aty, dalloni që keni disa tipe tranzicioni, dhe po të vesh dhe jo të klikosh, po vetëm të kalosh mbi ato, dallon se çfarë tipe janë. Për shembull, ky është një tip push, që do të thotë shty. Mund të jetë një tip tjetër që është tipi shape, për shembull, dhe ajo shfaqet në trajt, po ta vini të re në trajt sferike, nga qendra e rrethit deri në konturet e kësaj sfere, logjikisht. Për shembull, mund të kesh dissolve, që do të thotë në trajt, shfaqet në trajt të shpërbër, ose checkerboard, që është në trajtën e kutisë së shallë, shikoni që shfaqet në trajtën e një kutie të shallë. Sigurisht që këto lloj opsionesh për tranzicionin e slajdeve janë me bollok, mund të zgjedhësh atë që ti dëshiron. Unë për shembull zgjodha checkerboard. Këtyre checkerboardve normalisht unë në rastin konkret e aplikova vetëm tek e para, por nëse dua mundem ta aplikoj tek të gjitha duke klikuar apply to all, dhe automatikisht sa herë unë të kaloja nga një slide në tjetrin, mënyra se si do të kalonte nga një slide në tjetrin është duke aplikuar këtë efekt që quhet checkerboard. Për shembull, po jap apply to all, dhe pasi jap apply to all, normalisht tani kur ta kaloj në prezantim, në prezantim, do shikoni që në momentin e parë kur shfaqet ndjes për këtë figurë, që në momentin e parë që shfaqet, fillon direkt me tranzicion. Për të kaluar te slajdi 2, përsëri, shikoni, bëhet kalimi me tranzicion. Vazhdojmë te slajdi 3, dhe ja tek slajdi 3, dhe përsëri prezantimi është me tranzicion, dhe slajdi 4, sepse i dam apply to all, sigurisht që bëhet me tranzicionin që ke zgjedhur. Në rastin konkret, unë zgjodha që tranzicioni im të jetë i ngjashëm në të gjitha slajdet, por sigurisht, nëse ti nuk i jep apply to all, por vetë slide më slide, mund t'i japësh secilit slide tranzicionin përkatës. Për shembull, mund t'i jap shape kësaj të parës, mund t'i jap kësaj të dytës reveal, mund t'i jap të tretës random bar, dhe të katërtës mund t'i jap flash në rastin konkret. Dhe tani nëse futem në prezantim, do shikoj që aplikimet nuk i kam tek e njëjta gjë. Unë hapa direkt tipet e limiteve, po qëndroj te faqja e parë që është analiza matematike, që është prezantimi. Hyj aty, fillon me këtë trajtën sferike që e shpjeguam pak më përpara se si e shtuam. Pastaj do kalojmë te slajdi i dytë, dhe kur kalojmë te slajdi i dytë, normalisht bëhet dissolve. Pastaj kemi checkerboard, slajdin e tretë, dhe në fund është flash, slajdi i fundit. Pra, dalloni që unë aplikova nga një tip tranzicioni për secilin slajd. Sugjerimi për prezantimin model është të mos bësh tipe të ndryshme tranzicionesh, sepse ato e shkatrojnë punën tënde dhe prezantimin tënd. Njerëzit do fokusoheshin më shumë tek efektet sesa tek qëllimi edhe tek objektet përkatëse të këtij prezantimi. Në këtë kontekst, duket se kemi shpjeguar pak tranzicionin, por ka dhe një element tranzicioni që quhet elementi automatik. Ajo që neve po bënim aktualisht ishte një element manual, ku ti të duhej të klikoje një shigjet që të vazhdoje edhe nga njëri slide në tjetrin. Unë realisht dua që ta shtoj edhe më tepër këtë gjë. Shikoni që aktualisht e kam on mouse click, që është e ngjashme me klikimin e shigjetës nga tastiera, por do të kaloj me një periudhë kohore. Pra, në vend që të jetë on mouse click, në vend që të jetë me një klikim përkatës, unë do të kaloj me një periudhë kohore, dhe në rastin konkret, në vend që të kaloj on mouse click, klikoj after, janë të slajdi i parë, e heq on mouse click, që do të thotë do më ndodhi pas një vlere periodike që unë do ta zgjedh, dhe në vend që t'i them 0 sekonda, supozoj se do t'i zgjedh 2 sekonda. Besoj që është sekonda, megjithëse mund të jetë edhe minuta. Jo, është sekonda. Ajo është sekonda, se është me milisekonda në rastin konkret. Dhe unë do t'i them që do ta hapësh këtë slide pas 5 sekondash.
Ndërkohë që këtë të dytin, meqense se është përmbajtja, unë do t'i jap 10 sekonda. Shikoni që unë po e bëj automatike, pra në rastin konkret, her pas here, duke e ditur që ty të jepet kohë speciale për prezantimin tënd, dhe të thuhet për shembull që të ke vetëm 15 minuta kohë, mirë është që secilit slajd t'i japësh kohën përkatëse se sa duhet të zgjasë. Dhe shikoni që unë i vura 5 sekonda të parës, 10 sekonda të dytësh, supozoj se dua t'i jap vetive të limiteve rreth 15 sekonda, se do flas 15 sekonda për limitet, ja tek janë 15 që mund edhe t'i shkruash, bëhet fjalë, dhe e fundit është për tipet e limiteve, le t'i japim 4 sekonda. Supozojmë se e gjithë programimi janë 5 sekonda rreth konkret, shkon deri në po t'i mbledhësh të gjitha është 5 plus 10 15 plus 15 30 dhe 35 sekonda zgjat i gjithë prezantimi. Pra, kaq më është dhënë koha, më është dhënë 35 sekonda dhe unë kam përcaktuar sa kohë do më marrë secili slajd. Në qoftë se tani e kaloj në prezantim, shkoj tek e parë dhe e kaloj në prezantim, shikoni që shfaqja bëhet saktësisht pas 5 sekondash ti pret dhe pasi pret automatikisht ato 5 sekonda kalojnë vetë, unë nuk po klikoj gjë nga tastiera, i kam duart lart që nuk kupton që nuk jam duke përdorur, kjo pret 10 sekonda sepse aq e lam. Pasi mbarojnë 10 sekondat, vini re që tani kaloj tek vetit e limiteve. Ne i tham që janë 15 sekonda, dhe ti ke të drejtë vetëm 15 sekonda, në qoftë se ti flet më shumë, ti e humbe slajdin, sepse slajdi kalon tek tjetra, ndryshe ti nuk e programon dot kohën. Pasi mbarojnë 15 sekonda që mbarojnë tani, do kaloj te slajdi i fundit që është tipet e limiteve që ka 4 sekonda dhe pasi mbarojnë 5 sekonda, më fal, mbyllet slajdi. Shikojeni që gjithçka ishte automatike në rastin konkret, unë nuk u desh të bëja gjë, veç se tranzicionet midis slajdeve në rastin konkret u zgjodhen automatikisht. Sigurisht që në këtë kontekst neve kemi parë edhe këtë element që quhej tranzicioni midis slajdeve, e bën prezantimin tonë dhe në model, por ajo që do të shohim si element të fundit ka të bëjë me animimet e objekteve. Pra, në rastin konkret ne pam animimin e slajdeve, por ka dhe atë që quhet animimi i objekteve që bëhet saktësisht te komanda animations. Nëse shkon te komanda animations, shikoni që të gjitha nën komandat pothuajse janë të çaktivizuara. Unë do të aktivizoj këtë komandë që quhet animation pane dhe në rastin konkret do ta çoj në pjesën fundore shfaqjen e videove përkatëse, elemente pjesëmarrës. Dalloni pak që në momentin që unë shtova animation pane, më është shfaqur një, le të themi, kontur i ri brenda interfejsit tim të PowerPoint-it. Tani që të aktivizosh objektet e ose më saktë animimet e objekteve, duhet që automatikisht të selektosh një objekt. Për shembull, nëse unë selektoj këtë pikturën, shikoni që mua më aktivizohen animimet përkatëse. Animimet dahen në 4 lloje. Ato me ngjyrë jeshile janë animime hyrëse, që do të thotë ti do që ta fusësh objektin dhe ai objekt përdor një nga këto animime për të hyrë në skenë. Këtu tani futet pak koncepti regjizorial, që do të thotë ti bën një regji për prezantimin tënd. Pra jo thjesht ti je duke ndërtuar një prezantim, por nga ana tjetër përcakton dhe regjin kush do futet e para, kush do futet e dyta, pastaj me çfarë mënyre do futet e para, me çfarë mënyre do futet e dyta. Dhe ky është tipi i parë i animeve që është tipi hyrës. Kemi tipet të tjera, po të klikosh tek Add Animations, janë këto që quhen animime emfazuese, që animimet emfazuese nuk bëjnë gjë tjetër veç se theksojnë një animim që ti e ke aktiv. Këto nuk kanë të bëjnë me hyrje ose dalje, por e marrin objektin dhe për shembull njëri nga ato, spini, e rrotullon objektin, shikoni, ajo e bën rrotullim objektin. Pra, në një farë mënyre i jep një theks atij objekti që ti ke selektuar. E treta, si tip, është tipi i kuq, që është tipi ndalës, pra po të shikonit, unë nuk po klikoj, për thjesht po e çoj mausin atje, nëse unë e çoj mausin, ajo zhduket, që do të thotë sepse është fade do të thotë zhduket, dhe në rastin konkret zhduket ose duket, se është e njëjta gjë, për hyrje është duket, kurse për dalje është zhduket. Pra ti mund ta vendosësh ku të duash dhe ajo bën daljen përkatëse të objektit. Dhe e katërta në listën e animimeve janë animime personale,
të cilat ti mund të përcaktosh për shembull një rrugë, për shembull nëse unë zgjedh një line, shikoni që ajo shkon me këtë rrugë që ka pikërisht motion path-i përkatës, janë në formën e një infiniti, e gjërat e ngjashme mund të vendosësh edhe një custom path që është rrugëtimi i yt, por ne do të merremi me secilën prej tyre. Tani, slajdeve tona normalisht unë dua t'i shtoj fillimisht animacione hyrëse. Atëherë animacionet hyrëse do ishin gjitha ato me jeshile dhe unë do ta kem shumë të thjeshtë sepse çdo animim që shtoj në radhën që unë dua ta vendos do më dali pikërisht tek ky konturi që më shtua që quhet animation pane. Marr objektin e parë, që është grafiku, e selektoj dhe pastaj tek lista e animimeve nuk kam nevojë të shkoj tek add animations, megjithse mund të shkoj dhe t'i jap more entrance effects, vini re që më dalin edhe më shumë efekte hyrëse dhe unë mund të zgjedh njërin prej tyre, supozoj se zgjedh diamant. Që është diamanti në rastin konkret është një tip dhe jap OK dhe ajo del tashmë me shenjën e mausit del pikërisht e para, pikërisht ky njishi që shikoni këtu është piktura jon e cila merr objektin e parë animues. Pastaj me radhë tani po bëj regjin përkatëse të prezantimit, pasi futa këtë pikturë duhet më dali titulli, kështu që selektoj titullin dhe zgjedh përsëri add animation, more entrance effects dhe këtë radhë do t'i jap fade, kërkoj midis listës së komandave fade, që do të thotë shfaqur dhe klikoj OK. Shikoni që e dyta në radhë përsëri me butonin me mausin të shfaqur, që do të thotë në çdo klikim unë do kem nga një kalkulim përkatës, do të shfaqet animimi i hyrjes së analizës matematike. Pastaj do të vë nën titullin që është limited, edhe kësaj do t'i jap, tani s'kam nevojë të shkoj tek ajo more entrance sepse kam disa këtu dhe mund të përdor këto, dhe po jap fly in për shembull, dhe ja tek vendos, tani në renditje kjo është e treta dhe e fundit është punoj me artin të dumi që në rastin konkret unë po e bëj float in dhe ja tek janë të katërta elementet. Ajo që ti dallon që është thelbësore është si do e fillosh këtë animim dhe mënyrat si fillojnë janë tre në fakt. E para është me klikim dhe kur është me klikim po të klikosh tek një nga këto dhe të klikosh tek gjeta, ke tre forma se si ti mund ta fillosh një animim. Në radhë parë fillon me klikim ose mund ta fillosh me animimin paraardhës, që do të thotë ti e klikon diçka paraardhëse dhe ajo fillon bashkë me atë paraardhëse, ose e fillon pas asaj që filloi më përpara. Pra ka një renditje sekuenciale. Në rastin konkret, kjo është ajo që përcaktohet në aty, varet në qoftë se ti dëshiron që ta bësh automatike. Për shembull, nëse unë vetë tek e dyta dhe i them start after previous, vini re që në renditjen e kohës, sepse koha është në pjesën fundore, e dyta kalon pas të parës dhe nëse shkoj tek e treta dhe jap start after previous, ajo shkon pas të dytës. E nëse vetë tek e katërta dhe jap start with previous, shikoni që e treta dhe e katërta fillojnë njëkohësisht. Dhe në rastin konkret, unë mund të bëj vetëm një klikim, mjafton të klikoj të parën dhe do të dalin njëra pas tjetrës të gjitha. Ja ta provojmë të gjithë bashkë, këtë gjë, po jap slideshow, kësaj, mu shfaq faqja përkatëse, ja tek shfaqja e parë, pastaj është analiza matematike, limitet dhe përkatësisht. Më kaloj shpejt sepse unë i kisha dhënë edhe tranzicionin e slajdeve, edhe normalisht mirë është ta shtoj pak tranzicionin e slajdeve, zakonisht tranzicioni i slajdeve bëhet në fund. Mund t'i kthej on mouse click dhe t'i jap apply to all, on mouse click në rastin konkret, vete këtu dhe jap on mouse click, janë të gjitha tani sepse i thash apply to all, dhe tani po ta kthej në prezantim, mund ta shikoni më qartësisht, ja tek është prezantimi i parë, ajo pret klikimin tim dhe në momentin që unë të klikoj, që do të klikoj nga tastiera shigjetën, ose mund të klikoj dhe me mouse, ajo do filloj direkt përçësimin, do fusi fillimisht figurën, do fusi titullin, pastaj do të fusi nën titullin dhe punoj që është e mbuluar nga pjesa e figurave. Okej, këto janë animimet hyrëse dhe sigurisht që unë mund të shtoj sa animime hyrëse të dua, duhet të jemi kujdesshëm që të ndjek rrugëtimin e animimeve që të mos bëj një regji gabim, sepse do më hyjë një element, le të themi, në kohën e gabuar, në vendin e gabuar. Unë mund ta zgjas kohën, se shikoni me vëmendje, koha aktuale është kjo që shfaqet, që është 2 sekonda në rastin konkret, kurse këto janë shumë të shpejta, po mund t'i zgjas kohën
duke klikuar të animimi përkatës, dhe kur ti klikon të animimi përkatës, klikon të shigjeta, keni një pjesë që thuhet timing, aty një komand, kur klikon të komanda timing, ti zgjedh sa sekonda që do që të zgjati, dhe për shembull unë dua që të zgjasi 5 sekonda, që do thotë është shumë e ngadalë, klikoj OK, dhe shikoni që tani zgjerohet mundësia dhe shikoni sa avash shfaqet animimi përkatës, që quhet animimi hyrës. Njëkohësisht mund të lëviz edhe të tjera, për shembull këtë titullin, mund ta shfaq për shembull në trajtën timing dhe të vetë të zgjedh jo më 0,5 sekonda, që 3 sekonda, klikoj OK, dhe po e lë me kaq se nuk dua që ta shikoni. Por vizualisht nuk kam bërë gjë tjetër veç se kam bërë një animim të automatizuar kur unë klikoj vetëm tek e para. Por mund ta ndryshoj dhe të klikoj për secilën, pra të vetë start on click te secila prej tyre, dhe tani çdo gjë fillon me një klikim, që do të thotë në vetvete që në qoftë se unë do bëj diçka, do ta bëj pikërisht me klikim. Nëse unë e kaloj në prezantim, ja tek është prezantimi, prezantimi pret klikim për çdo element që do të hyj. Nëse unë do fus figurën, klikoj dhe më del figura. Ajo nuk vazhdon automatikisht tani në titull dhe nën titull, por pret klikimin nga ana ime. Nëse unë klikoj, në rastin konkret më del analiza metatike. Prap nëse klikoj, më dalin limitet dhe në fund fare po klikoj që është mbuluar, më del se kush ka punuar këtë prezantim. Në përfundim të gjithë kësaj gjëje, sigurisht që neve kuptuam se si funksionojnë animimet hyrëse. E dyta, me të njëjtin kontekst janë animimet zmadhuese ose theksuese. Supozojmë se për shembull këtë termin analiza matematike unë dua të ndryshoj ngjyrën pasi shfaqet. Në këtë kontekst unë zgjedh objektin, objekti e ka një animim hyrës, po unë do t'i shtoj një animim të ri. Dhe në këtë rast do shkoja tek komanda animation, do të shkoja dhe do të klikoja tek add animation dhe do zgjidhja emphasis effects, more emphasis effects, që merret posaçërisht me theksimin. Dhe në rastin konkret, le të supozoj se unë do ta ndryshoja ngjyrën, do ta bëja me ngjyrë më të errët, shikoni që i dash darken, por mund të ndryshosh si të duash ngjyrën. Në rastin konkret, ja, mund për shembull po jap këtë efekt. Klikoj OK dhe shikoni që në listën e efekteve të mia ka dalë pikërisht efekti i radhës, që ishte efekt jo hyrës, dallohet që ngjyra është e verdhë me jeshile, por nuk është jeshile, jeshfilet janë hyrëse. Kjo është një efekt emfazues dhe bëhet fjalë për analizën matematike. Ajo është e pesta në renditje dhe është me klikim. Logjikisht nuk duhet të dalë e pesta me regji. Pse nuk duhet të dalë e pesta? Sepse në momentin që ty të shfaqet analiza matematike, ti pret që sa po të shfaqur ajo analiza matematike si titull, pas asaj me njëherë të ndodhi enfazimi përkatës, që unë këtë enfazim do ta ndryshoj pak dhe do t'i jap një timing pak më të madh, jo 0,5 sekonda, se është shumë shpejt, se nuk do të kem mundësi ta bëj më, por do ta bëj 5 sekonda që të jetë pak më e gjerë. Dhe në rastin konkret, unë do ta vendos me tërheqje, do ta klikoj me të majtën dhe do ta tërheq lart, pikërisht aty ku më ndodhet hyrja e analizës. Dhe do t'i them që këtë enfazim do ma fillosh pas hyrjes. Pra shikoni, unë bëra një përcaktim regjie, mund të klikoj të parën, klikoj të dytën, ama enfazimi përkatës nuk ka nevojë për klikim, por fillon me njëherë pasi ka hyrë elementi i dytë. Dhe nëse kaloj në prezantim, shikojeni prezantimin, ky është prezantimi, kaloj grafikun të parin, nuk kam element enfazues te grafiku, sepse nuk i dash element enfazues. Tani e dyta normalisht ishte analiza matematike, që ti ja dhe hyrjen dhe me njëherë pas hyrjes shikoni që kaloj në enfazim pa klikim. Arsye pse kaloj në enfazim pa klikim dhe ja ajo po e vazhdon në enfazimin përkatës, pse? Sepse ti e ke përcaktuar në mënyrën se si e ke shfaqur regjin. Sigurisht që një objekt që ka marrë një tip efekti, mund të ndryshosh disa elemente. Për shembull, ky elementi enfazues, po të shikoni tek animations, ka një pjesë që quhet effect options, ku ti i jep ngjyrën përkatëse, neve i dhan ngjyrën portokalli, po kjo mund të ndryshojë ngjyrat dhe të marrë ngjyrën përkatëse që ti vendos. Në ana tjetër, ti mundesh ta ndryshosh një animim, në rastin konkret ke zgjedhur brush color, por mund të zgjedhësh çfarë do lloji animimi të duash. Për shembull, mund të zgjedhësh bold flash, një tjetër animim i cili thjesht do e theksonte këtë element, dhe nëse unë vetë dhe e fus në prezantim, shikoni që në prezantim, në rastin konkret, do më jepte figurën të parën, pastaj do shfaqej analiza matematike dhe do bënte theksimin. Dhe ja shikoni që e bëri theksimin në mënyrë të menjëhershme. Sigurisht që koha që zgjat varet gjithmonë nga ajo që ju e përcaktoni.
ju mund ta vendosni edhe kohën 30 sekonda, mjafton të shkoni te timing dhe në vend që ta lini 2 sekonda këtë, mjafton ta fshini fare dhe të shkruani 30 dhe ajo merr automatikisht 30 sekonda, por shikoni që kur ti aplikon 30 sekonda, ajo në regji shfaqet si 30 sekonda. Do ishte shumë e komplikuar, po i bëj undo sepse nuk e dua në këtë trajt dhe po e lë në trajtën brush color. E fundit në kontekstin e animimeve jo manuale, ka të bëjë me animimet dalse, që në rastin konkret të animimet dalse, normalisht çdo objekt që hyn, pasi përfundon prezantimi, duhet të dali nga skena. Është tamam si një sken në të cilën do aktrosh dhe ti ke hyrje në sken, ke theksimin, atë që ti shfaq mizë skenën, dhe pastaj ke daljen nga skena. Të tre këto element kanë lidhje me njëra tjetrën dhe janë në të njëjtën regji. Prandaj neve këtu po merremi pak me koncepte regjie, pra po bëhemi regjisor të prezantimit tonë, që të kthejmë një prezantim në trajt model, duhet patjetër që të krijojmë një regji për animimet tona. Dhe tani e kanë radhën animimet dalse që do jenë të fundit. Në animimet dalse keni parasysh diçka, që elementi që hyri i fundit është i pari që del. Pra, ky që quhet punoj, në rastin konkret hyri i fundit duhet të dalë i pari, kështu që unë vetë selektoj, i jap komandën add animation dhe në listën e more exit effects në rastin konkret supozoj se do zgjedh njërin nga efektet daljes që është spliti, që supozojmë se del. Klikoj OK. Po e lë me klikim, nuk do të merremi specifikisht me element që i shpjeguam më sipër. I dyti që del në radhë është limitet, dhe pasi të klikoj te limitet, do vetë të zgjedh përsëri add animation. Mund ta zgjedh te lista e këtyre animation që janë të gatshëm ose more exit effects, klikoj OK. Po zgjedh edhe analizën matematike dhe po ja jap direkt të radhë në stilin përkatës me Y. Po i zgjedh rastësisht dhe e fundit që del është ajo që hyri e para. Dhe në rastin konkret do të ishte me një wheel, që do thot me një dalje në trajt rrethor. Tani në qoftë se unë kaloj në animim, në prezantim, shikoni që prezantimi përkatës bëra një gjë që ishte e gabuar, ndryshova elementet hyrës, ndërkohë që duhet ja jepja jo si element hyrës në rastin konkret, po duhet të selektoja objektin përkatës dhe pastaj të jepja add animations dhe të jepja more exit effects dhe të zgjidhja përkatësisht efektin përkatës, që të shtohet si efekt, jo të më zvendësoj efektin që unë kisha më përpara, sepse nëse më zvendëson efektin, atëherë nuk kam animime hyse. Përsëri po jap add animation, more exit effects dhe po jap plus, po i zgjedh rastësisht. Shikoni që shtojnë njëra pas tjetrës, kjo duhet pasur parasysh gjatë punës tuaj. Do të shkoj tek analiza matematike dhe do të jap një efekt, add effect, more exit effects dhe do të zgjedh një wedge. Janë rastësore, nuk ka rëndësi për mua, rëndësi ka që të ndërtoj regjin, dhe regjia është me klikim tërkohën, pra nuk kam një regjia të automatizuar. Sigurisht që të gjithën mund të automatizoj nëse dua, e përcaktoj unë kohët, e përcaktoj unë vendosjen sipas koncepteve që më thuan, dhe fundit që del është grafiku, shkon tek add animation, i jep more exit effects dhe i jep njërin prej tyre. Dhe ja tek është regjia. Regjia thot që do hyj elementi i parë, që është piktura, pastaj do të hyjë elementi i dytë që është titulli, do të bëhet enfazim titulli, pra po ndjekim linjën logjike të veprimeve të animimit, pastaj do të hyjnë limitet dhe në fund fare do të hyjë kush punoj. E pastaj pasi të ndodhin këto, pasi të kesh bërë prezantimin, me klikim do dali kush punoj e para, do dali limitet, do dali nga skena titulli që është analiza matematike dhe në fund fare do dali figura. Dhe unë dua që ta shohim pak se si do ndodhi kjo gjë tani. Unë do të klikoj te slideshow, ja të vemi te slideshow që ta shikojmë prezantimin përkatës. Ky është prezantimi përkatës. Klikoj, më shfaqet fillimisht sipas regjisë figura përkatëse, pastaj më shfaqet titulli. Titulli pëson enfazim. Pasi pëson enfazim titulli, në qoftë se prap me klikim mua më shfaqet nën titulli, që ishte limitet, dhe pas kësaj më shfaqet punoj Martin. Tani, nëse bëj prezantimin tim, vazhdoj flas aq sekonda sa dua që t'i nxjerr këto element të gjithë bashkë, jo të gjithë bashkë, tek e tek, atëherë me klikim del punoj Martin tutumi e para, del limitet, del analiza matematike dhe del grafiku. Sugjerim është që ju
gjatë përdorimeve që do të bëni me animime, të keni kujdes që të ruani të njëjtin kontekst animimi, nuk duhen animime të ndryshme për një prezantim model. Unë do të sugjeroja që nëse ti futesh me fade tek objekti i parë, të gjitha objektet që pasojnë duhet të jenë fade. Nëse ti del me fade, të gjitha objektet që pasojnë duhet të jenë fade. Mos bëni kombinime le të themi animimesh, sepse ato tërheqin vëmendjen nga objekti kryesor. E fundit që do të doja të shpjegoja përpara jush është animimi personal. Në rastin konkret unë do shkoj te faqja e dytë, këtë animim personal dua ta aplikoj te faqja e dytë, po e çoj përsëri në pjesën fundore të pjesën e pjesëmarrjes. Dhe tani unë do shtoj një objekt dhe këtë objekt do e shtoj më shumë për të interpretuar pak animimin personal. Do shtoj komanda insert dhe do zgjedh tek shapes diellin, po shikoni është dielli. Dhe do ta ndërtoj diellin, do ta vendos pikërisht këtu në mes. Dielli është, le të themi, në formën e tij origjinale, në këtë trajt. Ka dhe një komandë modifikuese që mund t'ja ulësh rrezet ose t'ja zhvoglosh rrezet, mjafton të mbash butonin e majt të shtypur. Ka disa nga këto shape-et përkatëse që kanë këtë komandë aktive. Dhe tani saj do t'i shtoj një animim që quhet animim, le të them, i personalizuar. Supozoj se ky diell në rastin konkret është pak më i vogël dhe e fillon rrugëtimin e tij këtu, pra hyn nga jashtë skene, hyn në sken dhe del nga skena. Pra unë dua që ai të më hyjë në sken dhe të më dalë nga skena. Për ta kryer këtë animim që quhet i personalizuar, që është hyrje dhe dalje, normalisht unë selektoj diellin, shkoj tek animimi dhe pasi shkoj tek animimi do shkoj tek komanda add animation dhe midis tyre do të zgjedh more motion path, që është një path që ti e përcakton, dhe zgjidhja arc up, që është një arc në rastin konkret. Shikoni që në momentin që unë e shtoj atë, u shtua në listën e animation pen, por unë e përcaktoj mund ta lëviz saktësisht si e dua të më lëvizi ky diell. Dhe në rastin konkret dua që të dali nga skena, pra bëra lëvizje manipulimin e asaj vize që quhet viza e animimit. Pra dielli do hyjë në sken dhe do dalë në sken, po sigurisht që kjo është shumë shpejt, vihet re që është vetëm për 2 sekonda, do të ndryshoja pak kohën sepse nuk do dukej shumë bukur, do jap timing në rastin konkret, në vend që do jetë 2 sekonda, do ja jap 15 sekonda dhe klikoj OK. Tani që klikoj OK, do e kaloj në prezantim këtë slide dhe do shikoni se çfarë do ndodhi me diellin. Në rastin konkret, dielli nuk është i shfaqur, por kur unë klikoj, sepse me klikim ja kisha lënë, tani dielli ka 15 sekonda, hyn në sken, shikoni që po hyn në sken, po ndjek rrugëtimin e vet dhe ndërkohë do dalë nga skena sigurisht, sepse kjo ishte synimi që ne i dhamë. Kjo quhet një animim i personalizuar. Sigurisht që me këto ju mund të eksperimentoni vetë, sepse ka shumë tipe dhe të gjitha janë shumë interesante. Një gjë e fundit që do ta shtoja është që një komandë të cilën ti e jep, për shembull të rrotullohet dielli, do që të rrotullohet dielli, që ta rrotullosh diellin, çfarë komande duhet të aplikoje? Meqense rrotullimi nuk është as hyrës, as dalës, as motion path, do vete të zgjedhje tek add animation, more emphasis effects, dhe do zgjidhje pikërisht atë komandë që quhet spin, dhe spini duhet të jetë diku, është diku besoj, titër, duhet të jetë diku me spin, ja, ndodhe spini, më falni se është ndjes për vonesën e gjetjes së këtij komande, dhe ti klikon OK dhe shikoni që tani u shtua komanda spin, por nëse unë e aplikoj, ajo fillon vetëm me klikim dhe thot pas përfundimit të efektit të parë. Por realisht unë nuk dua që kjo të jetë me klikim, unë dua që rrotullimi të vazhdoj gjatë gjithë kohës së slide-it tim. Dhe për ta bërë këtë, unë do të klikoja me të djathtën, do veja te komanda timing, nuk do merresha me kohën, më shumë se sa do merresha me komandën repeat. Dhe në rastin konkret, komandën repeat do ja jepja until end of slide. Deri në fund të slide-it do ta lijoja në rrotullim. Në rastin konkret, ajo do bënte një rrotullim deri në fund të slide-it. Vazhdimin dhe fillimin e enfazit do ta filloja direkt me hyrjen në sken. Dhe pasi i bëj këto modifikime, që do të thotë hyn në sken dielli dhe njëkohësisht rrotullohet, do shikoj që dielli tërkohën do më jetë në rrotullim normalisht. Pra kur e kaloj në skenim tani, shikoni se si do futet dielli, hyn dielli, klikova unë dhe dielli do hyj pikërisht me rrotullim
është tërë kohën duke u rrotulluar, e thash i dash repeat rrotullimin, ndërkohë që po të mos ja jepja repeat, ajo do bënte vetëm një rrotullim dhe pastaj do vazhdonte pa u rrotulluar. Konkretisht, le të themi, këto quhen komanda të cilat janë enfazuese dhe njëkohësisht lëvizje manuale ashtu siç e do. E në përgjithësi, duke e përmbyllur këtë workshop, kjo është forma se si ti mund të ndërtosh një prezantim model, një prezantim sipas standardeve. Sigurisht që duhet të jesh i kujdesshëm me termat që përdorëm, sidomos me ngjyrat, shkrimin, madhësitë, tipet e animimeve që duhet t'i ruash në kontekst të njëjtë gjatë gjithë kohës, nuk duhet të bësh, le të themi, një miksim të elementeve brenda një prezantimi. Në fund të historisë, qëllimi yt është që të bësh një prezantim i cili nuk tërheq vëmendjen me gjëra të kota, por tërheq vëmendjen me objektin që ka brenda. Prezantimi duhet të jetë outline, që në vetvete të përmbajë saktësisht element të tekstit tënd, por jo tekste pafund. Ka më re që shumë persona e marrin tekstin, e bëjnë copy dhe e vendosin, le të themi, në këtë pjesën e përmbajtjes, a thua se është e nevojshme i gjithë teksti. Përdorni shënimet në atë rast. Kështu, me këtë kontekst e mbyllim këtë workshop që quhet krijimi i një prezantimi model.